nevoj me pas një orientim caktum seksual për mi mbrojt drejta njerëzore, për me dole dhe me bashku në parat, për me qenë ljumëtor. There's still a lot of work to do, but we're giving our best and we hope it will be better soon. Për mu është një emocion i veçantë parada e Prishtinës. Është shumë e rëndësishme, sidomos për ato personat komunitetit që sot nuk kanë mundësi të jenë këtu me ne. If we don't get this